Aktori Igi Zarka sqaron pse tha se ka 4 nëna. Prindërit e mi punonin shumë, më kanë rritur. Igi Zarka është banori që ka qëndruar më së paku brenda shtëpisë së Big Brother VIP, por krijoi një impakt tek publiku. Gjatë qëndrimit në shtëpi, ai kishte thënë se ka 4 nëna, duke mos sqaruar më shumë se çfarë donte të thoshte. Këtë deklaratë ai e ka sqaruar së fundmi i ftuar në një emision televiziv. Aktori tha se përveç dy gjysheve të tij, dy zonja të tjera janë kujdesur për të. Kur ai ka qenë i vogël, andaj ai i konsideron edhe ato si gjyshet e tij. Prindërit e mi kur isha i vogël punonin 10 deri në 12 orë në ditë. Ka qenë dhe kohë trazirash, unë përveç nënave të mia, atë nga ana e babait dhe atë nga ana e mamit, kisha edhe në Vlorë një komshie që unë e quaja nën Lula dhe nëna Lili në Fier. Përveç nënave të gjakut, dy nënat e tjera janë kujdesur për mua që kur kam qenë 1 vjeç dhe shumicën e kohës nga mëngjesi deri në 6 të pasdites, unë e kaloja me to me fëmijët e tyre. Dhe rrjedhimisht u kthyen në nëna. Ato më ndihmuan shumë kur bëja ndonjë gabim, sqaroi Igli. Ndër të tjera, Igli foli edhe rreth prindërve të tij, të cilët u bën edhe temë debati me stin e Monikës gjatë qëndrimit në shtëpi të aktorit. Sot Igli sqaroi se prindërit e tij kanë sakrifikuar shumë për të dhe motrën e tij dhe se nuk donte t'i përfshinte, nga që një vujetjet që ata kanë kaluar që unë të jem këtu ku jam. Unë dhe motra ime nuk të lerojmë dot që të më prekin, sepse e di çfarë kanë hequr që ne të arrijmë deri këto. Dhe nuk doja t'i përfshija, tha aktori rreth këtij debati.